Tymibardh në Bruxelles arrihet ajo që konsiderohej e pamundur. Britania e Madhe dhe Bashkimi Evropian vulosën një marrëveshje të re për Brexit, të bazuar në propozimet e fundit të qeverisë së Boris Johnson. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker bëri të ditur arritjen e dakordësisë me spalve dhe shprehet shumë i kënaqur me ujdinë e re. Ku ka dëshirë ka edhe marrëveshje dhe ne kemi një të tillë. Është një ujdi e drejtë dhe balancuar për Bashkimin Evropian dhe Britaninë e Madhe dhe është një testament për përkushtimin tonë në gjetjen e zgjidhjeve. Më pas erdhi edhe reagimi i kryeministrit britanik Boris Johnson, që thekson se ujdia e re i rikthen kontrollin qeverisë britanike. Parlamenti duhet ta përmbyll Brexitin të shtunën, në mënyrë që të ecim përpara në prioritetet të tjera si kostoja e jetesës, sistemi shëndetësor, mjedisi dhe luftimi i krimit. Pavarësisht dakordësisë, fjala e fundit i takon Parlamentit Evropian dhe atij britanik. Qeveria e Johnson duket se nuk do ta ketë të lehtë të siguroj votat e nevojshme në dhomën e komunëve. Kushtet aktuale të ujdisë së divorcit nuk janë të pranueshme për Partinë Demokratike Unioniste të Irlandës së Veriut. Kundërshtimi i tyre lidhet kryesisht me çështjen kufitare, pasi me marrëveshjen e re do të vendosen kontrole kufitare me Republikën e Irlandës, gjithashtu detyron Belfastin të qëndrojë pjesë e rregullave të tregut evropian për disa vite.